përshëndetje. Doni të vështërin për rastin e shefit kabinetit të Agjirë Ramu që kanë kërkuar të kryu shëbime në shtërat në Greqi. Kjo ishte pytje? Kjo ishte pytje? Por kjo s'është pytje, në vjen keq. Tu s'ka as pytje. Por kjo është i qështje super e sqaruar. Ju nuk jeni prononcuar. Kjo është i qështje, po s'kam se të prononcuar unë për këtë rast, sepse këtu... Po s'kështë e vërtet kjo kërkon edhe do vishën tu? Cile opozit? Opozita që kemi. Po sa herë thot opozita këtë gjë, unë vetë se e respektoj dhe busqeshte, më thënë. Sepse kjo nuk është një qështje, me gjithë në çdo moment që unë kërkom institucionalisht për dhënë përgjigje për këtë çështje që s'm përket fare mua, se është një çështje që është në përputhje me legjislacionin, me gjitha rregullat e shërbimit jashtëm, unë jam i gatshëm ta jap. Dhe mund t'ju them që drejtori im i kabinetit është një ndër punonjësit më të devotshëm të shtetit shqiptar, dhe gjithë ekipi im, gjithë emërtesat e ministrit jashtëm, jam i gatshëm që t'ia vë në dispozicion opinionit publik CV-t e tyre, backgroundin e tyre, njohuritë që kanë, gradat shkencore, prandaj çdo gjë tjetër është vetëse spekulim ose në hapësirën politike shqiptare, ndoshta për fat keq, idiotët e nevojshëm të fqinjve vazhdojnë të gjallojnë.